ndëron jetë aktori i Harry Potter. Harry Potter është filmi që na ka shoqëruar gjatë fëmirisë dhe një nga filmat më të shitur në botë. Personazhet e këtij seriali kanë mbetur në memorie dhe është e pamundur mos të mbani mend Cornelius Fitch, ministrin e magjisë. Aktori Robert Hardy sot ndroi jetë në moshën 91 vjeçare. Lajmin e trishtë ka dhënë familja e tij nëpërmjet deklarate për shtyp të dhënë në ditën e sotme. Me shumë trishtim ju njoftojmë se është ndarë nga jeta Robert Hardy me një karrierë të jashtëzakonshme në teatr, televizion prej më shumë se 70 vitesh. Hardy ka luajtur personazhe të figurave të rëndësishme politike si Franklin Roosevelt dhe Winston Churchill.